ata ehli sunetit xhematit sakrifikojnë çdo sen që t'i morin dhe vllaznit e tyre në xhennet. Ka në hadith të pejgamberit të Allahut, disa kur t'hinë xhennet, hinë i kërkojnë ato vllaznit e vet që i kanë pas xhematli, hinë i kërkojnë vllaznit e vet që i kanë agjëru me to, Hinë i kërkojnë dostat e vet që i kanë qenë n'haxh bashkë me to, hinë i kërkojnë që në xhihad kanë qenë bashkë me ato, edhe nuk i gjejnë xhennet. Edhe e pyesin Allahun Azza wa Jall, i kena pas do vllazni këtu s'pi shofim. Thot Allahu Azza wa Jall, shkoni kërkoni n'xhehenem, nëse i njihni ndonjonin prej atynve nxerrni. Allahu Azza wa Jall për ata thojke Abdullah ibn Omeri, mundohu me pas sa ma shumë vllazni në këtë dunjo. Ha? Mundohu të kishe njerëz të njofin ma shumë këtë dunjo. Thot Allahu shkoni në xhehenem nëse i njifni ndonjonin prej atynve nxerrni. Kjo është shefati musliman. Allahu Azza wa Jall sa i ka nderu besimtarët, paramendoje pejgamberët e Allahut bojnë shefat, por edhe besimtarët bojnë shefat. I ka ngrit Allahu Azza wa Jall në këtë shkallë dhe thotë shkoni në xhehenem kanë ta shifni, që e njifni, që e keni pa, që ja fal me ju, ka bo taravi me ju, ka bo namaz me ju, ka çel iftar me ju, ka që ka shkri haxh me ju, merrne edhe bashkë me juve në xhennet pa llogari. E qysh kanë me njohë xhehenem kurse thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se xhehenemi a dhezën 1000 vjet. Ka shku derisa a dhezë 1000 vjet. A skuq 1000 vjet. A zbardh 1000 vjet e pastaj a nxi 1000 vjet. Ka thonë se ka gjymtira që Allahu ja ka bo haram kejt kësaj nxehtësie që Allahu ta djeg. Cilët janë këto? Gjymtirët e abdesit dhe sexhdes. Kejt kjo temperaturë e lartë që ka thonë pejgamberi Allahut, zjarmi të cilën keni punu në çelik, keni punu në ekur që e shkrin çelikun këtë dunjo. Grada çka nxehtësi e madhe. Shumë e madhe është nxehtësia e shkrimjes çelikut, kjo thotë është veç një pjesë e 70 pjesëve xhehenemit. 70 pjesë xhehenemit. 50 gradë Celsius ku të mrrinje temperatura po 60 disa vende. Thotë vetëm frymarrja xhehenem. Me marr frim, jo me lshu frim. Kur të marrë frim xhehenemi e ban këtë dunjo 60 gradë ne që e përjetojmë nxehtësinë e madhe. Që ka në Musnedin Ahmed. Xhehenemi 69 herë ma i fuqishëm se zjarri ma i madh i dunjos, ama nuk e ka mundësinë me ia djeg fytyrën atij që Allahut i ka thonë Subhana Rabbijel A'la. O Zot ti je ma i madhi. Ki bo Allahut sexhde, xhehenemi nuk e djeg. Duart nuk i djeg. Gujt nuk i djeg. Gishtat e kamve nuk i djeg, s'ka fuqi xhehenemi t'i djeg. A di përse? Për shkak se këta njerëz nuk ju kanë përul dhe nuk ju kanë nënshtru vetëm Zotit të tyre. Askujt në këtë formë nuk i kanë ra gujza vetëm Zotit të vet. Për këtë arsye vëllezër të ndershëm, çështjen e parë që Allahu në ditën e Kiametit a nuk meriton të pyesë për këtë? Kjo është ibadeti i parë. Prandaj ne çka duhet të bëjmë? Të bëjmë çmos që t'ja tregojmë njerëzve se kjo është ajo e cila a që Allahu xhehenemin që e ka kriju ja ka bo haram, s'ja ka mundësu atij që t'i djeg këto gjymtyrë. Ta shkojnë vëllazit e vet, krejt i morin me vet. Ka një transmetim 70.000 vet dorë për dorë në xhennet bashkë vllazni që janë dashur për Allah. Allahu na bëftë prej atyre. Allahu na bëftë prej atynve që hinë në dyert e xhennetit pa u llogarit. Këto janë që Allahu azza wa jall nuk i llogarit. Kush janë ata të cilët më të dhimbshëm për umet? Ehli sunet xhemat. Pse ne jena ata të cilët e kemi gjendje me sakrifiku gjërsa për shkak se kemi qef krejt mi pa në xhennet, siç ka siç ka i ka da, ka dashtë pejgamberi Allahut. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nin për një komshi të tij çifut. Nin se është i smut e ka djalin e smur, shkon qato çaste pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. A për ta forcuar bagazhin e vet? A për ta forcuar ushtrinë e vet? A për ta forcuar xhematin e vet? A për të bërë ma kallaballëk në këtë dunjo për të përfituar diçka? Ndëgjoni, pejgamberi Allahut shkon dhe ja prezanton Islamin. Çastet e fundit të jetës. Dhe çifuti baba vet e shiqonte, ki djali e shiqonte baban e vet dhe e shiqonte pejgamberin Allahut. Baba vet tha përgjigju Ebul Qasim Muhammed. Përgjigju, çka po të thotë. Pejgamberi Allahut a di çka i thojke. Thojke thuj la ilaha illa Allah, ka me polemizu për ti para Allahut që të shtije në xhennet. Thuj la ilaha illa Allah do të shpëtosh. Thuj, pranoje. Edhe tha shahadetin, pejgamberi edhe vdiq. E po mirë vdiq pejgamberi çka përfitoi prej atij? Asgjë. Mirëpo ai përfitoi prej pejgamberit Allahut. Tha nuk e kemi pa fytyrën më të gëzueshme të pejgamberit Allahut se atë ditë. Buzëqeshte pejgamberi Allahut thoke elhamdulillah që Allahu më bani sebeb ta shpëtoj nga zjarmi i xhehenemit. Banu sebeb për dikan që të shpëtojë nga zjarmi i xhehenemit. Muhamed Husein Jakubi kur shkojshmi në ders, thojke merre një bedel me veti. Kur të vin në xhami në ders, thojke mos um hajde pa bedel. E na e pyetshmi çka do me thonë bedel? Thojke merre një në xhami me veti. Se namazi jot nëse s'të ka pranu se ti mend ku me ditë ka, i bon sebeb që ta bish ata, Allahu atij ja pranon dhe ti e ta pranon. Mos hajde vetë. Në kafe, s'pijet makiato vetë. Në darsëm, nuk shkohet vetë. Në gazmore, nuk shkohet vetë. Veç xhami, shkohet vetë. Me mujtë bile dhe qato shka janë se pëm shtipin pak. Për këtë arsye, sikur shkon në gazmore, sikur shkon në kafe në kafiqe, sikur shkon në misafir, sikur shkon në vizitë, sikur shkon ku do të shkojsh, Kije qef një udhëtim ku ta mirsh ta kishe një shok të bëje muhabet e pse në shtëpinë Allahut dhe në xhennet kërkan mos me mor pse kaq koprac ndaj xhennetit Allahut pse kaq koprac ti ndaj rahmetit Allahut a din se rahmeti Allahut ka përfshi çdo send.